Ajo që du të them, ajo që du të them, jena në lojë, unë e kam për lojë gjithçka. Ju doni me marrë personale problemi juj. Ajo që du të them është kjo, të gjitha ato që janë vu kundër Kiarës, duke thënë që Kiara është krahu i djathtë i jemi, e panë se kush është Kiara Tito. E panë shumë mirë që shkunin e i thanën dhe Kiara nuk më erdhi më tha mu as si çerek fjale. Du të them që Kiara këtu është vajzë me karakter dhe thot nga pjesa se si ti Luiz po lun me gjithë banorët, përfshi dhe mua, nuk më pëlqen dhe nuk jam absolutisht dakord. As nga mënyra se si e lun, as nga mënyra si shprehesh, as nga lojrat që bën, e tjerë e tjerë. Nga ana tjetër, ajo që unë shoh me sy tjetër, ose me ndjenjë, ose me diçka tjetër, ajo është pjesë e imja personale.